Po nuk dim asë në gjithë, në pim kafe, gjithë në shpire, ka që dim. Ndërkohë që ju aty në fshat keni familjarë të tjerë, ka që ndaja i djalit. Po jam dhe lezi, se daja tjetër në Tiranë, lezi tim jam të. Por në përmjet bashkëfshatarve, shokëve, miqve, askush nuk e pa djalin tuaj në një nëntor? Po, me ata kështu i kafe ditën e hënë dhe qarë të më të një komunikim. E qartë, ju keni pasur biseda telefonike deri në një nëntor, momenti që telefoni ti rezultoi fikur më pas. A keni kuptuar ju si baba se ndoshta ka pasur në një shqetësim djali juaj? Në patur asë një loj shqetësimi se nuk në mëngon të që, në mëngon të asë leku asë të jo. E kuptoj. Ka poti me vojtë të të gjara. Në momentin që keni hyrë në banes, besoj e keni kontroluar, ka marrë me vete ditë shka, në momentin që është larguar, qëfar gjëndi është gjendur banesa? Nësë një gjësë ka marrë me vete me pasaport, me kartën identiteti, me telefonë një, vetëm një telefon të vogël ka marrë, po. Atë numër që përdojtë, atë e kam telefon, atë e keni dorëzuar në politi, anë në dojmë nga... Ajo vetëm të zbardhe telefoni, ku ndodhet për... Pra, djali ka pasur dy numra telefoni, një telefon e ka lënë në shtëpi, ndërsa telefonin tjetër e ka marrë me vete. Jo, një numër telefoni, atë që mbanë të atë, nuk ka tjetër numër. As pasaport? Pasaport në shtëpi, ta kartat e identitetit, me patent, me... E qartë, ndërkohë të pak të në intervjisën që dëgjova dhe nga Daja, i cili të regoj se a i deri në pasdite në një nëntorit ka qënë në fshat. Ka qënë i pranishëm në fshat sepse ka pirë, ka konsumuar kafe me banorët e fshatit. Jo, që ditë në anë nuk ka qënë me në fshat. I binte telefonit në tatën 5-20 zila dhe ka qënë, jo se ka qënë këtu. Dita e fundi që është parë nga banorët në fshat, kur ka qënë? Sa të ditë që në patëm një. Po pra, dhe në një nëntor a i është parë në fshat. Po, sa të ditë është parë. Ndërkohë që ju keni kontaktuar besoj me të gjithë banorët e fshatit dhe jeni interesuar. Po normalë kemi pyetur i kafiru dhe policia. Po? Ka që kanë me pim kafe ditë në hemë dhe në 6-7 në ishën këtu pa të ikëm. Shpiri kemi renë ditë në martë të shafën telefonit. Në që ditë në shtu, ka rënë edhe vlajë dhe daja,